محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. تندروار dhe të dashur vëllezër besimtar, jeta e kësaj bote është jetë kalimtare. Njeriu në jetën e kësaj bote është sikur një udhëtar i cili ka filluar prej dikun një vendi të caktuar dhe ka qëllimin me arrit në një vend të caktuar. Ndërsa ne kemi ardhur në jetën e kësaj bote udhëtar për të përfituar dhe shfrytzuar të mirat e shkurtra dhe mashtruese të kësaj bote dhe për të pajisur me të mira dhe për të shkuar tek Zoti ynë, për të shkuar në botën tjetër. Andaj secili prej nesh do të pyetet para Zotit për këtë kohë qëndrimi në jetën e kësaj bote. Sikur ai që ka qëndruar 20 vite, sikur ai 50 vite, sikur ai 100 vite, ka me u pyet ditën e gjykimit se qysh e ke kaluar jetën e dynjas, qysh e ke shfrytzuar qëndrimin tënd në jetën e kësaj bote. Do të pyetet secili prej nesh, a ka qenë vepër mirë apo ka qenë vepër keq. Për ata pejgamberi alayhi salatu wassalam thotë: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Nuk do të lëvizin fare këmbët e robit të Allahut në ditën e gjykimit deri sa ta pyes Allahu ata për katër gjana. Pra në ditën e gjykimit nuk ka lëvizje as ka xheneti, as ka xhehenemi, as para, as mbrapa, pa u bë katër pyetje. Dhe këto pyetje është interesant për vëllazën besimtar, sa fe madhështore, sa fe e ëmbël, sa fe e dashur, sa fe atraktive është Islami. Po ti bën pyetjet, edhe po ti mëson përgjigjet, po thot përgjigjo, ku ke pa dikon. Mos ka ndonjë universitet në botë, thot studentave për shembull, për katetoni, që to katër pyetje i keni në qershor apo në korrek, apo në afatin e shtatorit apo tetorit. Po nëse ja bën kështu, çdo njëri ka me qenë i shkëlqyeshëm. Çdo njëri ka me marr 100 poena prej 100-ve. Allahu është shumë i mëshirshëm ndaj robët e tij. Ti bën pyetjet, edhe ti kallëzon përgjigjet. Andaj pyetja e parë që i bëhet besimtarëve në ditën e gjykimit, edhe pa ta nuk mund kam me lëviz, është an umrihi fima afna. Jetën e vetë, ymrin e vetë, qysh e ka kaluet, qysh e ka hargju jetën e kësaj bote. Kohën, ymrin që ta ka dhonë Allahun, në këtë botë qysh e ke kaluet. Andaj vëllazër mos mendon do kush se njëjtë është sikuraj që bjen me kohë Zot, me kohë sikuraj që zbjen me kohë Zot, me kohë sikuraj që e shfrytëzën këtë kohë, këtë qëndrim, këtë botë sikuraj që se shfrytëzën. Jemi duke kesh menaxhuar kohën. Jemi menaxher jo të mirë në raport me kohën. Por ata çdo i dyti thotë s'po kam kohë, s'po kam kohë. Qysh nuk po kemi kohë? Qysh mujna me bë akuza ndaj atij që ka dhënë kohën ndaj Allahut? Nuk po kam kohë me të vizitue, nuk po kam kohë me shku të smurët, nuk po kam kohë me shku në xhami, nuk po kam kohë me shku të prindit, nuk po kam kohë me shku të miqët, nuk po kam kohë me shku të kolegët, nuk po kam kohë me shku në punë, nuk po kam kohë me lexue. Akuzat pa baza. Ndaj kohës, ndaj atij që ka dhënë kohën. Allah e ka precizuar, vetëm duhet menaxhimi i kohës, sepse këtë kohë 24 orë në dispozicion e ka pasë edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam. Andaj do të pyetemi si po e shfrytëzojmë. E pse po e përmeni ose pse po i qasëm kohës, se këtu e kam ndoshta edhe fokusimin më shumë. Sepse jemi në një sezon, sezona e verës,
kur çdo sen po shrregullohet, edhe jo vetëm këtë vit, po çdo vit kështu, korriku gushtin nuk ka kur farë kritere standardesh, mujt kanë kritere, po ne shfrytëzuesit e këtyne mujve të verës e kemi humb kontrollen në raport me shfrytëzimin e ditëve edhe netëve të këtyre muajve të nxehtë, këtyre muajve të ngrohtë. Andaj, si po e shfrytëzon kohën, e cila është e shejtë, e cila është e shtrejtë, e cila është e pakompenzueshme, sepse 3 ditë kemi në këtë dunja, ka thonë Hasan el Basriu, Allahu e mëshiroft. Dita që ka kalu dje, dita e sotme dhe dita e nesërme. Ajo që ka kalu është mbyllë, s'mund ta kthesh mrapa, mos vajto me lot krokodili me thonë, ah, ti kisha pas 20 vjet, e kisha mësu, po pse s'mësove kur i pate 20 vjet? Ah, ti kisha pas 50 vjet me çani pjekur, me i bë do punë të pjekurat, me maturi, po pse si bane kur i pate? Andaj çka ka kalu është mbyllë, nëse ka qenë mirë, lutë Allahun me ta pranue, po valla ka qenë keq, edhe krejt zikon ba. Lutë Allahun me të falë natën edhe ditën, edhe ndjeju kesh për të kaluarën tonë dhe jetë mirë. Mosu bën krenar, mosu mburr me të kaluarën jetë mirë. Nëse je pasunu me haram, heqë, heqë se e ke helmu vetën, heqë atë pasuni prej trupit e prej shtëpisë e prej krejtëve. Sepse Ebu Bekrit njani ja servoj një ushqim. Edhe hangër mirë Ebu Bekrit me bismillah, me elhamdullah. Kur e pyeti, ka ke fituaj po të rego që për para, komponu edhe me gjonat të dëshimta. Tha, me gjonat të dëshimta po mu shqenë mu, pa për para ka qenë, e shtini gishtin e qiti krejt jashtë. Krejt e qiti, ha, nuk du në tha me pas barku në tim, tha gjonat të dëshimta. Se a keni po vlazni, po ham gjonat të dëshimta, po pim gjonat të dëshimta, pe i njerëzë që fitojnë me haram, e shpenzojnë e haram, e pastaj s'po jemi rahat. S'po jemi rahat. Pastaj s'po mundemi gjithë të ushqime pije, s'po mundemi u forcue. Po bim të lodhën, po zhohemi të lodhur. Po bim të pa disponum, do të më uzuj disponum, të pa disponum, po zhohemi. Se mrena, mrena, është ushqyë me haram. Nuk lën rahat, nuk lën me konë mirë me gruën, nuk lën me mirë me konë me fëmijë, nuk lën mirë me konë me farefisin, as me kërkon hiq. Andaj pra me pas kujdes, me pas kujdes, se si po shfrytëzohet kjo kohë e shkurtër, sepse Allahu Teala është betuar në kohën sa e sa vene, wal asr, është betuar pasha kohën, beka bo, Allahu në ta, wal fejr, pasha agimin e hershëm të mëngjesit, wal duha, pasha paraditën, e sa betimi ka bo. E dini pse, se këto janë kohë të përzgjedhura, këto janë momente të caktuara të cilat Allahu i ka përzgjedhur dhe ka dhënë në to bereqet. E dyta që do të pyetemi ditën e gjykimit dhe s'do t'i lëvizim kam të fare pa dhonë përgjigje, u anë gjesedihi fima e bla, edhe për trupin ton qysh e kemi shfrytzue, edhe për trupin ton pse kemi lodhe dhe pse kemi shkatrue. E ke lonë vetën, pa pushim kime u pyetë. Këta që popunojnë ka dy ndrime, para dite, mas dite, natën e dite, du me pas kujdes, se edhe për trupin e ty në ka hakë, trupi ty në ka të drejta që do të me i plëcu besimtari musliman. Edhe gruja i ka të drejtat, edhe fmiti kanë të drejtat, edhe farefisi ka të drejtat, edhe fqiti kanë të drejtat, andaj kujdes se si po e shfrytëzon trupin tënë, kujdes se si po e konsumon, si po e hargjën trupin tënë, si po e shkatron runa zë trupin tënë. Dhe pe i gjanave që po e shkatrojnë rinin tonë të sëtme, është pa gjumësia. Për ata Ibn al-Qayimi, Allahu mëshiroft, ka thonë 4 gjana e shkatrojnë njeriu. Një prej ty në vlazën është pa gjumësia. Një prej ty në është pa gjumësia. Andaj keni kujdes. E treta që do të pyetemi, wa an ilmihi madha amile fi. Do të pyetet se cili prej nesh me atë dituri që ja ka dhonë Allahu, çka ka bo me to? E ka ditë çka është halal edhe harami, a ka punue punë të halalit e është lërgu prej haramit. Jo me thonë, unë i di s'ka nevojë xhallah për na kallëzuë, se shumë vrejtje po na vin. Çka po bëni doni me trajnu popullin? O më të folë për xhamia, o më të folë për radio, në për televizionin, në për portalin, në për pamën, në për dasmën, në për deka, ku ta diunë po. Kena fol, e kemi me fol deri sa të na merr Allahu shpirtin. E dini pse? Për me vetëdijsu njerëzit. Për me vetëdijsu njerëzit, më jao çel syt dikujt me gisht, kështu më thon hapi syt. Se dikujt po i mbyllën syt pik ditës. Edhe me qartësu qka është halal e qka është haram. Asë nuk bojnë anë halal diqka, asë nuk bojnë haram. Halalin edhe haramin e ka caktu Allahu. Andaj qka? El halalu bejhinun, wal haramu bejhinun. Halali është i qartë, punane.
Harami është i qartë, ndalura është i qartë, largani për saj. Largani për haramit sikur për zjarrit. Largani nga haramit sikur qysh ikni po, apo largani nga zjarri. Dhe e katërta që të na pyet Allahun ditën e gjykimit dhe s'do të lëvizim kam pa e marrë dhe këtë pyetje wa an malihi min ayn iktasabahu wa fima anfaqa. Edhe mallin, pasurin, kah e ke marr. Edhe kah po e shpenzon pasurin. Shmon dikush vetëm arë konfitua? Po si e ke fitua? Se ti mundesh me fitua edhe me çito lojrat e fatit. E mundesh me u bë milioner edhe me bigjaz. Me kumor që po luaj njerëzit, mundesh, aty zakonisht falimentoj shumica, po që dikujt, shejtani ja dhez, ja ndihmon, edhe fiton, apo ta mërmenja tashti që ke fitu mira, apo ta mërmenja që jine pasunikua, apo ta mërmenja që pasunia jote ka vlerë dhe ka rëndësi, vallahin, i mjeri gjora shtaj që pasunohet me haram edhe burët edhe krekosët edhe krenohet me haram, ose këta vlazit që jene për Evropë, Evropa ka atraktivitet, ka tërhjekshmëri me ishtin harame, i ka rast në për kamata, në për fajde, në për pije, alkoholike, narkotike, klabet natës, ku ta dione. Edhe krejt e lehtësojnë, thujnë, pa na këtu në Evropë jemi, e na ku jemi o vlazër, anë gjungull jemi, ja, harame si në Evropë, si në Azi, si në Afrikë, si në Amerikë, si në Australi, si në Hanë, si në Dilë, harame i thujtë haram. Po s'po ta qare se e qela firmën, u dashme i marë, edhe unë e kumë pasë qef me qelë firmën, po s'um ka dhejsë. Me halal, s'ko mujt e me haram për rrje dhe elhamdulillah. Po janë i këm 50 punëtor, o e 5.000 i pash, mësi ushqe me haram njerëzit. Në fakt, te ushqen vetës, ata fitojnë vetë me djerës. Andaj me pas kujdes, se janë letësue haramet në kohën bashkohore, kur ma letë, në Kosovën tonë të dashur, edhe në rajon, po edhe në botë, nuk ka qenë me i bo haramet ma letë. Kur ma letë s'ka qenë. Andaj keni kujdes në kohën kur thirësat për në haram janë shtue, thirësat për halal janë paksue, hapsira për me thirën të keqen është mundësue, infrastruktura është rregullue. Keni kujdes se tash është mundësia më e madhe devijimit. Për ata po shpenzohet shumë me u shpraz ky vend nga të rritë edhe të rejat, edhe çka po propagandohet se këtu s'ka ardhmëri, këtu s'ka perspektivë, tu s'ka këta, s'ka këta, të gjitha janë këtu vlazë. Qysh babalar tonë me qindra vite kanë qenë këtu, edhe vitet e fundit, apo 100 vjetorin e fundit, kanë qenë të okupim klasik, pa nuk e kanë shu venin, janë martue, janë shumue, edhe e kanë rimekam ekonomin e lëtë, edhe e kanë prunë që gjendit mirë qysh jemi sëtë. Këta se ka pru politika, asë një herë. Këta e kanë pru babalarët gjyshit tonë, e ata paten hapsirë, e ata paten mundësi, e ata paten perspektivë, e 33 këtë s'ka ardhmëri. Jo shkoni atje se kancelari Gjermunis kishtë do në raport për ju pret atje me lule, ose në Zvicër, në raport ju presin, mirë se vjen, ose në Angli, ose Gjetiu. Atje nuk vleni shumë o vlazni, këtu vleni shumë. Po nëse ti je najfar shkencëtari, ti je najfar eksperti, ti je najfar afaristi, milioneri, po shkon atje po bën punë mëdha, shko. Po me punu fizikisht, rrepare që tu se ki nanën edhe babën, e ki loqin edhe e ki plohnin e Kosovës që ka me të mungu të njetën. Për ata krejt të vjetit, ne për Evropë qajnë qysh me u këthyje, po këthev agjë, këthev a haqji, pas pa mujmë u këthyje, se s'po këthejen në djemë, s'po këthejen në vajzë, s'po këthejen një patë mesat. Kanë shku për të këthyje, nuk do të këthejen dëtë. Kur s'do të këthejen? Andaj kini kujdes, mësë ja hopni veti shpresen, se me pas qenë, pa tjetër me shku atje, Allah e na kishë kriju që atje. Po të ka kriju që të rrej që të se je gurë, që ka peshë, që ka vlerë, që ka rëndësi. Ndërsa atje shkanë, punanë, tretësh edhe në fund, mbetësh vetëm edhe s'njef kërkushiqë. Vdesi njërës të dhe zdi që ka vdekishë, vesh në i qenë ashtë e zbulon me erë, ose në i kojshie një në erën, se jetë e frikshme, jetë e lotë. Andaj pra, na që jemi këtu, perspektiva ardhmëria jenë këtu. Ata që jenë atje, letë vazhdojnë atje. Po gjdo herë duke pas për asysh identitetin e tyre, të mos e humbin asë një herë. Identitetin fetar, të letojnë, edhe të punojnë, edhe të vdesi si musliman. E atër me mujtë me jetu, me punu me vdek si musliman atje, shumë është me e vleshme, se sa me jetu në Mekë apo në Medinë me vdek musliman, sepse në Mekë në Medinë, shumë është letë me lindë dhe me jetu dhe me vdek musliman. Tjetra vlazen, mos harroni se këtyne dy gjanave, të cilave ju ka vë repi i gamera alayhi salatu wassalam, nuk po ja u dim vlerën, ni'metani maqbunun fiha kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Dy gjana
Dëgjona janë që shumica e besimtarëve nuk ja u din vlerë rëndësin. Janë të pakujdesshëm ndaj tyre. Es-siha, shëndeti, wal farag, koha e lirë. Shfrytëzojeni shëndetin para se të smureni. Shfrytëzojeni kohën e lirë para se t'i nxanë. Andaj, në këtë verë të begatshme, kur tash e kemi rastin mundësin me shfrytëzue kohën ma shumë se sa në muajt e tjerë, shfrytëzojeni për punë të mira, sepse djemët edhe vajzat jënë të linë nga bankat shkollore apo të fakultetit, mërgjimtarët, vëllezërit dhe motrat kanë ardhë nga prendimi, po disa dhe nga lindja, edhe tash e kemi kohën ma të mirë për me shfrytëzue, çka? Në punë të mira dhe të mbara. Andaj, shtohet pyetja, a ke përkatit për këta dy muaj të ngrohtë të verës ndonjë projekt veror për veten tonë edhe familjen tonë? Nuk kemi na kohë tash me u kthye në mars, se ndoshta dosh më herët me nis përkatitjet. Vetëm kalim, siç ka mundemi me bë tash kur po kemi kohë shumë, edhe po jemi të lirë, edhe një pjesë e madhe janë në për pushimet verore. E para vëllazën me u marr tash me librin e Allahut, me Kur'anin. Kjo projekti kryesor. Nuk ka punë më të mirë që e bën besimtari praktikuesi i fesë sa më mësua për veti Kur'anin dhe më mësua familjarëve. Khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Apo don më mësu dikon diçka që është më së miri, po mësoj Kur'an, apo ja don gruas tonë të mirën, mësoj Kur'anin, apo ja u don fëmijëve tu të mirën, mësoj Kur'anin, apo ja u don prindve tu të mirën, mësoj Kur'anin, apo ja u don nipave dhe mbesave të mirën, mësoj Kur'anin. Apo ja u dën farefisit familjes të mirën, mësoj Kur'anin. Apo ja u dën fëmijëve të mirën, kojshive tu të parë dhe dytë dhe tretë, mësoj Kur'anin. Kolegëve të punës apo ja u dën të mirën, po mësoj Kur'anin. Shokëve të fëminisë që i kinë diasport kanë ardhë verës për 3-4 javë, 5 javë, mësoj Kur'anin. Sepse njëri më i mirë është ai që mëson Kur'anin për veti dhe jo vetë kaç. Pastaj jo mëson edhe të tjerëve. Allahu na boft mësues të këtij. Pastaj vëllazët shoqërohen edhe me sunetin, traditën, udhëzimet, mësimet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, sepse nuk ka sferë, nuk ka porë të jetës që se ka përfshi pejgamberi alayhi salatu wassalam. Pastaj vëllazë projekt i verës do të më shën funksionalizimi i lidhjeve farefisnore, sepse i kemi shkput lidhjet, veç dy bajrama na kanë me të lidhet, e dikush edhe në për bajrame nuk po shkan tash. Tash kur po i mojnë lidhjet, kur po na vdes dikush. Edhe elhamdullahu zot që i ke lënë dekën, se mos më kon deka me dikon shi është 50 vjet. Po kur po des dikush te ata po shkon. Te kur po des te ti dikush po vin ata. E shoqur elhamdullahu zot se ndosma mos po na thirr kërkush aty me alkol, me lakuritsi ku ta dione. Atë na ka me takimi ku, vend takimi jon, pse xhamia s'po kemi ku me ardh, më thoi s'po kemi ku, na ka me ku në për të pamë, në për të pamë. Jo në për të pamë, çe për çef që tash projekti verës. Me rre gruan edhe fëmin, bani vizita te akrabat te farefisi. Mani lidhet farefisnore kush i ka shput. Projekt tjetër, vllazën është se cili prej jush me lexu diçka të lirë, profesorat universitar me lëna ato librat atje që i shpjegojnë. Hoxhallarët leti lën këto libra të studimeve. Nxënësa studentët leti lën librat e shkollave të fakulteteve, merrni lexoni literaturë të lirë, lexoni, lexoni, lexoni se nuk ka freskim të trunit edhe të memorjes. Nuk ka më ia bëni një refresh, një freskim të trunit siç ia bën leximi. Nuk ka sen që ta zhvillon oratorin, komunikimin, ta zhvillon butësin, atraktivitetin, tërheqshmërinë sikur leximi. Nuk ka sen që të pasionon o vllazni sikur leximi. Andaj lexoni, lexo çka duash. Lexo, vetëm runa Zot, mos lexoni çu shbohen vrasjet e krimet ato. Pa to s'ka kështu që i lexon dikush prej nesh. Andaj lexoni prej muslimanëve në radhë të parë, por edhe prej muslimanëve, por kuptohet, prej jo muslimanëve runë mos u ndikani. Tjetër, vizitani ka pak edhe shtatë smute për spitalet që i kemë. Janë të mushur spitalet, qendra klinike universitare me të smur plot. Vizitani e pastaj e shef, çfarë gjendje janë ata e çfarë begatie jeti. Vizitani pak do fukara që i kemë në përlagjet tona. Vizitani do jetima që s'kanë për kujdesje, se ja u qetë ndërmen juve sa mirë jeni që i keni prindrit, e juve që keni me hongër e me pi, e që keni rezerva. Tjetër, vizitoni edhe venet atraktive, venet historike, venet domethënëse. Dilni edhe jashtë Kosovës ku shikoj mundësit, amo jo më u lakuricue, po me shku me rujt vetën e me pas turp, sepse turpi nuk sjell asgjë tjetër vetëm se të mira. Po po du me dalë më shëtit, me familje, po me arish ka mora vëllon numre. Disa për jush kanë qenë haqë, jënë knaqë, elhamdullillah, nuk ka vizit matë mirë, po të ashtë i haqë u kryje, e që me botë, ashtë i shkojna numre, inshallah, se sa hargjit bregdetin grek,
apo italian, apo krat, apo turk, apo ta dione, aq harxhit për një umre. Ati je në venet e shejta, këto zote din qëshi, aji je mora mira, në varë qësh e shfrytëzën. Nuk po themi se deti dhe begatit e detit janë haram, janë halal, shumë të mira janë ato. Amo shfrytëzimi detit dhe begative të detit mund të bëhet në dy mënyra, në halal edhe në haram. Ata që janë atje, e ata që kanë me shku, le të kenë kujdes, se që ky zot që është në xhami, që ky zot është edhe atje në bregdetin shqiptar, apo në ndonjë vend tjetër. Allahu na ndihmoft, Allahu na udhëzoft me shfrytëzu këtë kohë të ngrohtë, këtë kohë verore, Allahu na lehtësoft edhe na mundsoft. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sairil muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الخلق والأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نقطة الزاس ما شم سيكيمي باك نغرات با ما نغرات أجدي كون تيتر الله نرويت بي زيارة جهنامت كشتو شكتو فلادة كيمي كروبا منايا تيتو شكينا مي باس كتو شم فرسكة الحمد لله ين نمهون تمبراتورات سوليدة ميرا Vetëm po ja kujtoj vetes edhe juve se xhamit që janë në territorin e Kosovës, po flas me kompetencë, të gjitha janë të hapura. Dhe ato po i thrasin besimtarët, pa marë parasysh çfarë moshe e kanë, ama si fokusimi kemi të rritë edhe të rejat. Edhe xhamia që jeni këtu, i ka hapë dyrë që sa kohë për djemë edhe për vajza, edhe kemi angazhu njerëz kompetent të përkatitur profesionalisht me mësue djemt, edhe ka ana e grave është mësuesja. Allah e shpërblet që po e bën punën shumë mirë, edhe i ka 4 ditë të caktuara për vajzat edhe për gratë. Edhe të djemt sa herë doni, një herë, dy herë, tri herë, nuk ka kufra problemi. Thirrja është e hapur, përgjigja është e zbet. Nuk e kemi ndërmend me çajtë me umërzit, se secili ka për veti, vetëm ne këtu jemi për juve. Dhe në shërbim tuajnë, dhe one me ekipin time dhe me ata që më përkrahin, jemi shërbëtor të kësaj xhamie edhe shërbëtor të këtij xhamati. Andaj mundohemi me shfrytëzue kohën, sepse ikën, e kur ikën nuk kthehet, shumë të rije të reja një kurs veror, apo një mësim me tep xhamis, sa dhe manë me namazë, me zekate, me agjerime, me haqë, me umre. E të tjerë që s'kan kalune për me tepin e xhamis, kanë vetë, ka 50 vetë, 60 vetë, po qysh me ardhën e s'po di më fale, po më vjen marre. Po pse kur kje i vogël nuk tërë marre, e me ardhë atëherë. Andaj pra shfrytëzeni kohën, mernu me fëmijët e juaj se i keni emanet, dhe do të merrujt emanetin si sytë e ballit. Allahu na vëdësoft edhe na mundsoft me mësu fen tonë të pastër, me mësu islamin, islamin burimor, ato që vjen nga Kurani dhe Suneti i pejgamberit alayhi salatu wassalam. Allahu i shpërbleft xhallarët, mësuesit e fesë, edhe mësueset e fesë, të cilat në të gjitha xhamiat e Kosovës po e bojnë të pamundurën vetëm e vetëm që të tërhiqen të rritë edhe të rejat. Na po punojmë, po na nuk po i kena mediat, nuk po i kemi hapësirën, infrastrukturën që shpekan të tjerët, po na po ecim, edhe ata të tjerë po ecim, ata normal po kanë më lehtë sepse për keq është hap rruga shumë. Për mirë është pak më e mbyllt, po prapë se prapë nuk do të ndalemi. Nuk janë dalë haxhallarët ton, Allahu mëshiroft, në kohën e komunizmit klasik, e po ndalemi nesër. Pas nesër se kemi ndërmend më vonë. Do të ecim përpara, i pëlqej dikujt si pëlqej, e urrejti dikujt si urrejti, ne do të mundohemi me çu në vend fjalën e Allahut. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid ibadallah Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimus salaah yarhamukum Allah La ilaha illa Allah La ilaha illa Allah La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah